Cila është mosha ideale për të pasur një fëmijë sipas shkencëtarëve? Shkencëtarët kanë zbuluar se është më e sigurt që gratë të kenë një fëmijë në një periudhë të caktuar nëntëvjeçare. Lindja mes moshës 23 dhe 32 vjeç zvogëlon shanset që fëmija të lindë me defekte të lindjes, zbuluan studiuesit hungarezë. Problemet e zemrës ishin problemet më të zakonshme tek ata që lindnin jashtë asaj dritareje, si dhe problemet nervore për nënat në 20 vjeç dhe çarjet e qiellzës për ato të lindura nga nëna në të 30-at dhe 40-at e vona. Studiuesit thanë se gjetjet mund të ndihmojnë në sigurimin e kujdesit të duhur për gratë që kanë fëmijë në mosha më të mëdha. Çrregullimet jogjenetike të lindjes shpesh mund të zhvillohen nga ekspozimi afatgjatë i nënave ndaj efekteve mjedisore. Meqenëse mosha e lindjes së fëmijëve në botën e zhvilluar është shtyrë në një masë ekstreme, është më e rëndësishme se kurrë që të reagohet siç duhet ndaj kësaj tendence. Kërkimi ynë mund të luajë një rol të rëndësishëm në krijimin e protokolleve moderne dhe të sigurta të kujdesit dhe shqyrtimit të shtatzënisë, u shpreh profesoresha Boglarka Petho nga Universiteti Semluis. Mosha mesatare që gratë zgjedhin për të pasur fëmijë është rritur prej vitesh, me nevojën për të balancuar karrierën dhe financat, duke bërë që shumë ta bëjnë këtë më vonë në jetë. Të dhënat nga Zyra për Statistikat Kombëtare tregojnë se mosha mesatare që një nënë lind në Angli dhe Uells ishte pak më pak se 31 vjeç në 2021, mosha mesatare më e lartë e regjistruar. Për krahasim, ishte vetëm 26 vjeç në 1973. Hulumtimet e mëparshme kanë treguar që të kesh një fëmijë në moshën 35 vjeç e lart mund të rrisë rrezikun e nënës për probleme, duke përfshirë abortin, presionin e lartë të gjakut dhe diabetin gestacional. Fëmijët mund të jenë në rrezik më të madh të defekteve të lindjes, lindjes së parakohshme dhe çështjeve kromozomale si sindroma Down. Megjithatë, gratë mund të kenë shtatzëni të suksesshme në çdo moshë përpara menopauzës. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.